Për shëndetje, mes të info magazine, së dhe sot me ju dhe tjemë mund Shkodran nga Eroku, edhe kjo edicion, pra është e parapar në dy pjesë dhe të ndahat. Fillimisht do të kemi disa nga lajmit kryesore të ditës, të përcjellura me kronika, e me pas do të kthehemi edhe debatit. Fillimisht njohim me disa nga titujt kryesore të që kanë shënuar ditën e sotme. Ushtria Qëndrimtare e Kosovës përderisa nuk ka më shumë se 25.723 veta, pra kas ka pasur gjatë luftës. Këtë e tregojnë disa dokumente të pasluftës, të cilat i ka siguruar Klan Kosova. Ndërkohë sipas listave të tanishme të komisionit për verifikimin e listave, Kosova ka 46.000 veteran, invalid, dëshmor e kategori tjera. Krenër të partive të koalicionit, PDK-s të LDK-s, pra Kadre Veseli i Sa Mustafa, kanë shpallur emra të rritë e kabinitet qeveritar. Ministri Drejtësis Hredin Kuqi mori edhe detyren e zëvendës ministrit, Dresa Enver Hoxhaj u emrua minister jashtëm. Ka përfunduar sot konferenca ndërfetare, aty u ndan çmimet për dialog fetar. Këtë vit ato ju dhan monsinjorit Vincenzo Paglia dhe Sadiq Khan, prefekti i Londrës, por asnjëri nga ata nuk ishte aty për të marrur çmimet. Kanë të dy partive më të mëdha politike në vend, të cilët e dhullëheqin me qeverinë e Kosovës, pra Kadre Veseli e Isa Mustafa, kanë mbajtur sot një konferencë jashtëzakonshme për media. Aty kanë bërë të dytura ndryshime qeveritare. Por u pa se Hredin Kuqi me gjithatë do tjetë ende edhe me tutje Ministri i Drejtësisë, ndërkohë që është emëruar edhe zëvendës kryeministër. Si kryetar të dy partive më të mëdha në vend, dole në një konferencë për medje. Kjo për të treguar se koalicioni qeveritar po u shkon mirë dhe se partneritetin nuk do të aprishin deri në vitin 2018, kur edhe do të mbahen në zgjedhjet. E dire atëherë nga ejnëta tashmë zyrtarisht ka ndryshime në kabinetin qeveritar. Ne kemi bërë emrimin e zëvendës kryeministrit nga Partia Demokratike e Kosovës, e cili do tjetë profesori i nderuar Hajreddin Kuqi, nën kryetari Partisë Demokratike të Kosovës, dhe do të vazhdojnë për një kuadër ministri i drejtësisë. Njëjtën kohë do të kemi edhe ministrin e ri të punëve të jashtme, përkatësisht ish ministrin e punëve të jashtme, zëvendës kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, zotri Enver Hoxhaj. Por përpos kësaj ndryrime sipas kryetarit të LDK-s, një herë është kryeministrit Isa Mustafa mund të ketë edhe në muajt në vijim. Kemi vlerësuar se është një arritur e mirë, e jona për bashkët, rritja ekonomike që ne kemi realizuar vitin e kaluar, që do të arrijë deri në 4% për kundër kushteve të mjaft vështirën që datë kemi punuar, mirë po me këtë në hapë kushte që të vinë edhe investime të reja direkte, edhe që të kemë një avancim më të mirë ekonomik. Mustafa e Veseli treguan edhe për prioritetet dhe fokusin e tyre sa i përket reformave, që si pas tyre kryesisht kanë të bëjnë me si që thanë përmirësimin e situatës ekonomike, krimin e sistemit legislativ dhe tërheqen e investitorve. Jemi marrë vesh që në muajnë në vijim, të analizojmë bashkarisht performancën e çdo ministrie dhe çdo ministri dhe çdo zëvendës ministri dhe të punojmë pastaj në rekonstruktimin e në vërtet restrukturimin e qeverisë. Ktu paralajmërua që në vitin 2017 do të fillojnë me zbatimin e ligjit për sigurime shëndetësore, derisa edhe ai për trep që nuk tha se do të sillet në kuvend së shpejti. E njëjt nuk dihet nëse do të ndodhë me ratifikimin e demarkacionit me Malin e Zi, që duhet të votohet në kuvend si kusht për liberalizimin e vizave. Suksese! Ndërko Serbia dhe ministrat serb të në qeverinë e Kosovës nuk përfillojnë fort ekzekutivin e Isa Mustafës. Ani pse ministria e mbetit reagoi ndaj luginës së diellit të cila po ndërtohet në Zveçan, tani prapse prap janë zyrtarët qeveritarë të Kosovës por të komunitetit serb që kanë reaguar duke thënë se një gjë e tillë mund të ndodhë edhe në pjesën tjetër të Kosovës. Ministri për komunitetet dhe kthim në qeverinë e Kosovës pra Dali Bodjeftis deklaroi se ministria të cilën ai udhëheq është interesuar edhe për një projekt identik si në veri por tash luginën e diellit se duhet ta zhvendosin në jug të lumit Ibër. Megjithatë, ai bëri thirrje që kthimi i të shpërngulur serb nga Kosova nuk duhet të jetë i kuptuar si kërcënim për askënd. E kolegu i tij në qeveri dhe vendas kryeministri Brane Mirstojanovic ka thënë se është e domosdoshëm themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe. Sipas tij kjo gjë duhet të ndodhë, ndërkohë që ka thënë se me këto duhet të bëhen edhe ndryshimet ligjore që i përshtaten themelimit të AKS-s.
e ka shtuar po ashtu se duhet të gjendeni mënyrë të cilat do të mundësojë që ministritë aktuara kur të marrin ndonjë vendim atëherë të pyetet asociacioni. Nga ana e zëvendës ministri për shëndetin lokal Bajram Gecaj ka thënë se çështja e asociacionit është politizuar shumë dhe sipas tij kjo është bërë nga opozita me dhunë kuvend, duke shtuar se tashmë do të ketë kujdes për përpilimin e statutit të asociacionit. Këto u thanë në turist të organizuar nga Qendra Evropiane për çështje minoritare në Kosovë dhe Pax for Peace. Ndonë se në qeveri mund të ketë qështje të ndryshme që trajtohen qoftë nga ana e ministrave serbe po ashtu dhe tyre shqiptar, në pjesën tjetër, pra në Mitrovica atje, kryetari i komunës veriore Goran Rakić është bashkuar kryetarit të jugut Agim Bahtirit në hapjen e në ceremoninë fakt të hapjes së fabrikës së krpullave. Ky inaugurim ndodhi pikërisht në ditën kur ndërtesa komunale ku Bahtiri ka zyren u godit me plumba revolin nga persona deri tani të panjohur. Sipas policisë, sulmi është kryer në orët e para të mëngjesit të sentës dhe në vendin e ngjarjes janë gjetur edhe disa gëzhoja të plumbave. Ndërkohë në Prishtinë ka përfunduar punën konferenca traditore për tolerancën ndërfetare. Sot aty janë ndarë edhe çmimet, por dy nga lajratet kryesorë nuk kanë qenë prezente për të marrë ato. Është dita e tretë që po e fillojnë kështu. Rreth 300 mysafir nga 50 vende të ndryshme të botës edhe në ditën e tretë nuk munguan në diskutimet e konferencës ndërfetare që i përfundoi punimet të ajtën. Veç se ata u detyruan të presin 25 minuta të parin e legislativit kosovar. Kur Kadri Veseli mbriu në ambientet ku po mbahej konferenca, shprehu mirënjohje për së cilin prej të ftuarve që sipas tij nderuan Kosovën me prezencën e tyre. Ndërkaq për temën mbi të cilën u thirr kjo konferencë, Veseli tha se religjioni është vlerë dhe jo instrument i ekstremistëve. Religjioni është tepër i rëndësishëm për ta lënë në duar e ekstremistëve. Është koha për një fitore të re të humanizmit, liberal, mbi fanatizmin e rëndësishëm të njerëzve të errët. Veç kësaj, kryetari i Kuvendit të Kosovës nuk la pa përmendur edhe artikullin e publikuar në të përditshmen amerikane New York Times. Ai raportin që e paraqet Kosovën si tokë të pleshme të ISIS-it e ka quajtur si paragjikues. Është një perceptim i pavërtetë, si përfaqësor dhe gjithsesi i përkohshëm. Nuk është e drejtë as e moralshme që të gjykojmë për një vend, për kulturën dhe institucionet e tij, duke marrë për bazë veprimet e një grupi të vogël individësh. Kur mbaroi së foluri për fenomenin që është ndryshuar në kërcënim global, Veseli ndau edhe çmime. Por që as kryetari i Londrës Sadiq Khan e as kleriku italian Vincenzo Paglia nuk qenë të praneshëm për t'i marrë ato. I pari dërgoj letër nga kryeqendra britanike ku shprehu keqardhjen për mungesën e tij, kurse në emër të Paglis çmimin e pranoi sekretari i përgjithshëm i komunitetit Sant'Egidio Alberto Catruzzi. Ndërkohë Kosova dhe vitin tjetër do të jetë një koçire e kësaj konference ku përmes letrës dërguar institucioneve kosovare pjesëmarrjen e ka konfirmuar edhe kreu i Londrës pakistanezi Khan. Ushtria Shërimtare e Kosovës nuk pati më shumë se 25.723 persona. Kjo është shifra më e saktë të cilën e posudon Klan Kosova, ku besohet se kaq persona kanë kapur armën gjatë viteve 98-99. Numër një fjallë është nëzirë nga fakta dhe dokumentet të prezentuara nga organizata serioze që janë marë me luftën e Kosovës. Koha kur është nëzirë këshifër është e me një heshme, pra pas 12 qërshorit të 99-ës. Po këto dokumentet dhe hullumtime thonë se nga shifra për 25.000, është 823 ushtarve rrëth 20.000, patën e aplikuar për të bërë pjesët e MK-s. Që u themeluan në shtator të 99-ës me vendimet e UNMIK-ut, ndërsa formalisht u konstituua në janar të vitit 2000. Klan Kosova do t'i sjellë edhe materiale tjera ekskluzive në lidhje me numrin e pestarëve të UÇK-s në edicionin e lajmeve të orës 20, por edhe në emisionin Zona e Debatit, që sonte pikërisht trajton këtë çështje pa të veteranëve të luftës së UÇK-s. Mbas edhe nga lufta për një pjesë e madhe armëtimeve të zhgjetur gjatë orëve të fundit në Klin, bëhet fjalë për një sasi të madhe që është hasur në aborrin e një shtëpie të një qytetari serb. Në raport të 24 orësh të policisë thuhet se aty u gjetën disa granata dore, karikator, fishek e eksploziv. Ankuesi i mashkullit kanë informuar se ka blerë një shtëpi nga një mashkull i komsisë serbe me kërkesën e ankuesit nga ana e FSK-s. Është bërë kontrollimi i oborrit të shtëpisë pasi që kishte dyshime se mund të kishte lëndë shpërthyese. Gjatë kontrollit të FSK-s me ekskavator pa në oborrin e shtëpisë janë gjetur dhe konfiskuar nga FSK-ja 11 cup granata dore, një AK-47 me 9 karikator,
470 copë fishek të kalibrit 7.62 mm, 1 kg eksploziv plastik dhe 6 copë detektor elektrik, pra thuhet në raportin e policisë, e cila bën me dije se është e njoftuar me rastin dhe është duke hutuar, për çka edhe është njoftuar prokurori kompetent. Ndërkohë, në orët e hershme të ditës së sotme në lagjen Ulpianat e Prishtinës, një objekt është përfshirë nga zjarri. Nga flakët u dëmtua një market, mirë po fatmirësisht ai nuk është shkatëruar tërësisht. Sipas drejtorit të këtij biznesi, Ibrahim Sikiraça, dëmet e zjarrit ende nuk dihen, por rasti është paraqitur në polici dhe pritet që ekspertët të thonë fjalën e tyre. Në vendin e ngjarjes më njëherë kishin dalur zjarrfikse, të cilët edhe kanë arritur që ta lokalizojnë zjarrin. Mbas kur e kanë kryer punën aty, një pjesë e madhe zjarrfikse që si nga Prishtina po ashtu edhe nga pjesë tjera të Kosovës kanë protestuar sot në Prishtinë. Ata po kërkojnë më shumë të drejta për veten e tyre, duke thënë se tani për tani punojnë me kushte dhe me standarde shumë të ulta. Në pankarta i shkruan kërkesat e tyre e unisën në drejtim të qeverisë. Telashat dhe kushtet jo të mira i detyruan zjarrfikset nga gjithë Kosova të mblidhen për të protestuar në kryeqytet. Të rregullohet statusi juridik i nxjerr ligjet të veçanta për zjarrfikje, të definohen kompetencat e menaxhuese, të përmirësohen kushtet e punës, të sigurohet pajisje dhe mjete për punë, të kompenzohen ndrimet e natës, festat shtetërore dhe orët jashtëorarit, të nivelizohet koeficienti në të gjitha komunat, të sigurohet shujtja e ngrohtë për shtatë specifika të punës. Këta thonë se që një kohë përballen me këto probleme, ndërsa shtuan se askush nuk po i merr parasysh kërkesat e tyre. Gjitha kërkesat që i kemi artikuluar edhe nivelit lokal, edhe nivelit qendror, përgjigja ka qenë çdoherë duke ia hedhur fajin njëra tjetrës, anas tjetrës, komunat, qeverisë, qeveria Kosovës. Por pasi nuk u pan shenja që dikush do t'u përgjigjet, pati edhe zemrën të protestuesve. Po le dalet ku dikush atje. Le dalet dikush na podolla. Ki Kosovë me njëra. Po s'nisha me njëru. Pasi e ke, pasi ti je sot. Po, çfarë ke ti më bësh? Ata thanë se gjendja aty është e rëndë, derisa treguan edhe disa raste ku kanë pësuar në vendin e punës, ndërsa më pas askush nuk u ka dalë në ndihmë. 36 vjet un punu Mitrovicës jo, ku pas lëndim tron, pe deknim kanë nxirr kursor më vizitu. Që 14 muaj në vet po ballafaqona me invaliditetin. Megjithëse protestuan për afër 2 orë, ata nuk morën ndonjë përgjigje nga qeveria. Kështu, ata u shpëndan dhe paralajmëruan protesta më të mëdha e më radikale, në rast të mosdëgjimit të kërkesave të tyre. Ndërsa i kontaktuan nga Klan Kosova përmes telefonit, qytetari kryeministrit Fatan Abdullahu tha se protesta ishte e denjë dhe nuk është injoruar, derisa shtoi se kërkesat e tyre pritet që të shqyrtohen shumë shpejt. Ndërkohë, ministri i Arsimit Arsim Bajrami i ka ftuar së drejtorit komunal të komunave, si kurse dhe drejtorat e disa shkollave për t'i njoftuar rreth procesit që do të mbahet për provimin e maturës. Bajrami u tërhoqi vërejtën të gjithë pjesëmarrësin që të kenë kujdes në organizimin dhe monitorimin e këti provimi, në mënyrë që ajtë jetë sa me besushëm dhe më real e që do të mbahet të shtunën pra me 4 qeshorë. Testet e maturës do t'i nështruen rreth 30.000 maturantë, dërsa i mbahet në 252 qendra testimi. Kalojmë tani me disa nga lajmet apo nga zhvillimet kryesore në Evropë dhe në botë. Franca dhe Gjermania sërish vazhdojnë të jenë vendet më të vëshuara nga shiu. Nuk erdhën në këtë gjendje nga aksidentet rrugore, por nga përmbytjet. Bilereshjet e mëdha të shiut shkaktuan vdekjen e 5 personave në Gjermani dhe Francë. 4 prej tyre u gjendën të vdekur në landin Gjerman të Bavarisë, kurse një e moshuar 86 vjeçare humbi jetën në Francën qendrore. Përveç humbjeve të jetëve, këto dy shtete evropiane kanë pësuar edhe dëme të mëdha materiale. Mijëra familje kanë mbetur edhe pa energji elektrike. Shpëtimtarë të shumt kanë dalë në teren për të ndihmuar banorët e rajoneve të prekura nga vëshimet. Pak ditë më parë kanë vdekur 3 veta të tjerë në Gjermaninë jugperëndimore. E nga zyrtarë të hidrometeorologjisë, rreziku pritet të vazhdojë edhe në ditët në vijim, pasi rreshjet e shiut pritet të vazhdojnë, çka mund të sjellë vëshime të reja në këto dy shtete. Shkojmë edhe me tutje në SBA, në dy rastet e ndara, dy persona u vranë, e dy të tjerë u plagosën.
Policia është duke hetuar këto raste. Dy persona u vranë në kampusin e Universitetit të Kalifornisë. Kjo bëre që të bllokojnë gjitha rrugët afërti për orë të tëra të mërkurën. Policë të shumë po e vëzhgojnë rastin, derisa besojnë që akoma gjendet një revolje brenda Fakultetit të Shkencave të Aplikuara dhe Inxhinierisë, por nuk kanë konfirmuar ndonjë vrasje tjetër. Për këtë, edhe vetë profesorët kanë ndërprerë ligjëratat dhe procesin mësimor. Në po këtë ditë, usulmuan me armë zjarri edhe dy policë në Fremont të Kalifornisë, që të dy u plagosën duke qenë orarin e tyre të punës, derisa ndaluan një makinë për kontroll rutinor. Policia ka bërë të ditur se për dy rastet përveç të dyshuarve që janë në arrati, nuk ka të arrestuar. Shikues të nderuar, këto ishin disa nga ngjarjet kryesore të ditës në Kosovë dhe në botë, ndërkohë që tani do t'i kthehemi debatit, ku sot do të flasim pra për debatin social, më konkretisht rreth pensioneve. Të ftuar do të kemi përfaqësues të pensionistëve të Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale, sikurse edhe aktivistë të shoqërisë civile. Por fillimisht pak më marketing e më pas do të kthehemi me mysafirët në studio. Shikues të nderuar, tani jemi kthyer tek pjesa e debatit, siç e paralajmëruam pra do të flasim për çështjen e pensioneve. Të ftuar kemi Eriza Shalën, kryetar sindikatës së pavarur të pensionistëve të Kosovës. Zoti Shalën, mirë se keni ardhur. Mirë se kemi qenë, faleminderit. Bahre Xhaferi, drejtori i departamentit të pensioneve në Ministrinë e Punës dhe Mëqenies Sociale, mirë se keni ardhur ju nderuar. Se dhe aktivistën e shoqërisë civile Kushtrim Shejpin. Faleminderit. Do të nisim me ju, zoti Shala. Është thënë me 20-ën e shpërëmbrosë do të ngritin pensionet të kontributëve për 33%. Dhe ato do të mirën me rritje në këtë muaj. A e keni marrë tani me rritje pensionet? Po, pjesë dërmuese kanë marrë. Po, ka edhe asi që nuk i kanë marrë. Sa unë e minjoftëm, ky zotëri u i dinë ma mirë ato gjona. Ju personalisht? Nuk i kanë përpunue halatët. Gjitha për ndryshe, ka njerëz që panë kohën që nuk ju kanë dhe diferenca. Pse, zotëri, atyre nuk ju kanë dalë me rritje? Ose pse panë kohën ata? Po, gjithë proces që fillon në fillim, ose një veprim që nisët, me gjithat të hasën në shtërsi. Kemi një numër të pensionistëve cilët kanë parashtu kërkesa, dhe të njëti nuk i kanë plëcu kriteret për të qenë përfitus në një kategorie të sistemit pensional, të pension për personë për pensionet e kategorizuara. Numër i vogël i tyre kemi pas pak probleme teknologjike informative, mirë po kryesisht ky proces ka shku mirë dhe pjesa dërmuese e pensionistëve i kanë marrë pensionet me rritje ashtu siç është premtuar dhe siç është paraqitur në ozim administrativ. E këta që s'kanë mundur me kohë me i marra, ju marrë njërë traktive, po, na kena fillu, po, na kena fillu veç korrigimin e aty në lista, ose verifikime dhe njëherë, dhe të gjithë ata pensionistë të cilët kanë qenë të themi kështu të dëmtuar në këtë rast, ose nuk kanë marrë këtë pjesën që të akon me lejtë, muajnë qërëshorë dhe të marrën diferencen prej muajtë janarë. Shëtëria civile si e shekta, ashtë kjo rritje mjaftueshme, ashtë vogël? Studimet, mas pari, përshëndesim rritjen për gjitha ta që e kanë meritu të drejten për pension të punës, për mes punës tyre aktive në një sistem të kalium që ma nuk ekzistan. Është reagim, në më thonë, edhe themelimi, vendimi për me bo diferencen mes pensionistëve që kanë kontribu aktivisht gjatë jetës tyre aktive në punë, për kundrejt atyre që s'kanë kontribu asë një ditë, ka qenë i vonum, në thonë ka qenë masë që është dashë më para pa kur kemi fillu me skemen me tre shtyllat të pensioneve, për këtë kategori nuk është mendu fare. Në thonë, një gjysëm generatë të qujmë kushtimisht, është dëmtu shumë. Pa të tretat jënë jashtë sistemi. Pikërështë. Në thonë, kjo skema kontributën se gjithmonë është dashë me u para pa si masë, e ndërmjetme, derit e sistemi i ri. Kur dalën e në pension, nuk është, mo nuk ka me egzistu kjo skemë, se une krejt kursimet e mija i kom trust pensioneve. Në më thonë, është mos e vonume një e drejt që ju ka mohu pensionistëve në Kosovë, që kanë kontribu në sistemin e kaljumë. Në është e drejt e fitu me punë. Nuk është diçka që i shteti pju jep. A drejt e kanë fitu. Në gjdo gjukat, mundet me mbrojt a drejt. Tani po... Zotni ju mundet me më përmirësu. Tani po... Nëse unë e ka vaj.
Me gjasë është duke punuar tani për plotësim ndryshimin e ligjit për skemat pensionale në Kosovë. Kjo tash si e parashë, a rregullon këtë çështje që e potencuat ju? Po, ndoshta ku jemi me proces, çka parashëh ndryshimin? Ju keni marrë pjesë në grupe punuese apo? Kam qenë prezant në një prej grupeve punuese, mirë, po ndoshta kolegu e ka shumë më të ofert edhe më të freskët procesin, pasi është pjesë e udhëheqjes procesit, mund me tregu ndryshimet që janë para pa, më ndaj diskutojmë. Po, i ndëruar, zotë Gjaferi. Unë e pak, ndërsta, spajtojmë shtë të nësime, vlerësime që me gjithatë nuk është bëhë kërgjët për këtë kategoritë të pensionistëve. Ka fillu në vitin 2008, kë pension të paguhet, e vërtet që ka është një vendim qeveritar, i cilë nuk i ka kategorizue pensionistët si mas përgatitjes shkollore, si mas një kontribut eventual. Ne kemi shkputje totale nga sistemi pensional i kaluar, edhe është dashur të fillohet diçka. Sa është i mirë ky sistem pensional, është çështje që duhet për diskutuar dhe analizuar, është diçka tjetër që ndoshta në takimet e ardhshme në grupet e arsyepunuese ose në vazhdimsi ministria është duke punuar të gjetë një formulë sa më të mirë, e cila mund të zbatohet e nikosisht edhe mund të ketë kështu mbulesë buxhetore. Na jena të punu ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për skemat pensionale të financuar nga shteti, në sens ky ligj nuk ndryshon diçka sistemin aktual pensional, më shumë ka të bëjë me përcaktimin sa më të drejtë të kritereve për përfitim të pensionit, respektivisht për vazhdim të pensionit atyre që janë përfitues të pensionit, e nuk ka ndonjë avancim të theksuar sa i përket pozitës materiale. Qëllimi i këtij ligji është të them ta përcaktojmë adresën e saktë të vendbanimit të pensionistit. E nikosisht tu përcaktu adresën e saktë të vendbanimit që kemi shumë të lëshëm në këtë drejtim. Atëherë ne mendojmë se mund të ndrohet më pas. Po ne mendojmë që do të arrijmë te një definim më i qartë i numrit të pensionistëve, edhe në këtë drejtim do të kemi rezultate të kursimit buxhetor që ofron mundësinë e rritjes së pensioneve të skema pensionale, pse jo edhe pensionet bazë skema të tjera. Tash më shën se do të shohim më shën se po flasim për plotësimin apo ndryshimin e ligjit për skemat pensionale. Shoqata e pensionistëve. Jo, çka, sindikata e pensionistëve, po ju quaj si shoqatash në përgjithësi pensionistët, çka kërkojnë më ndryshu? Për ta, çka është më e prekshme, çka ka nevojë? Ose cila është e brenga kryesore që ju tani ju brengos me ligjin aktual? Pensionistët kemi sa më shumë parë. Ne kemi në rrit pensionin. Na kurgjës treg kërkojmë as më shumë, as më pak. Na kërkojmë vetëm të drejtën tonë. Na kërkojmë vetëm ndjerësin tonë. Ne kërkojmë vetëm mjetet e tona që kemi nda me punë, gjatë punës edhe me kontributet e paguave. Deri sa nuk i për këto në bazë punës edhe në bazë kontributeve të paguara, atëherë kur nuk mund të flitet që fjala është për një ligjë të përkryjmë ose një ligjë i cili e siguranës bon ose realizon obligime dhe i sigurimit pensionale e invalidor. Është për të qudit se ky ligjë, kjo skemë pensionale që vlenë të na, kjo ka fillu me unikun, dihet, aja, po ta në masane e këta e kanë vazhdu. Kjo asë për kanë përbajtë, asë për nga teknika, asë për nga forma, nuk i përmbush kriteret e ligjit, sigurimit pensionale e invalidor. Pra ndaj, kjo është një loj forme e ndihme sociale, bugjetore, i bugjetit. E vetë mja gjanë, e vetë që ka ndryshu që është pozitive, është bo me kategorizimin e këtyne, është bo diferencimin mes edhe ato si pas kualifikimit. Nuk di a kam të drejtë, apo a kam ko, më pa, vetëm shka kanë kërkue për testusit e arshëm, dhe këtu për putët kretë, aja shka onë du me thonë, po edhe shka me ndojnë të anë. Për shemëll, minatorët në radhë parë të thujnë, pensionet e para koshme, qofshin të minatorve, qofshin kush dhe qoft, nuk duhet të paguen si pas kualifikimeve, po të paguen si pas kontributeve. Edhe nuk është pension aj që paguhet prej bugjetit, po pension është që paguhet prej fondit në bazë të punës edhe në bazë të asaj që është paguhet nga punë. Ashke përshka këse shumit se nështë minatorve, pensionistave nuk kanë kostë shpesë më adekuat në atë po? Nëse më më ndërhy. A bënë vetëm... Po, po, ajtë... Në sistemin e kalion, personat që, në me thonë, pas kam paralajmiru protest nëse s'ga bërë... Jo, u kry kjo. Êshtë kry, po. Êshtë kry, po. Këta persona e kanë fitu një drejtë, kanë kursuj pari në një fond pensional, të cilin në kemi vendosë mos me e vazhdu,
kur e kemi themelu sistemin ton mas luftës. Mm-hmm. Kur kemi fillu me apliku që të skemën Ndërkosh, të shtyrëve. Ndërkosh, pa në me qenë se nuk ka në shkollim adekuat, nuk e rru këtu kjo ngritja po arritja. Jo, është specifike sektorit. Do më thonë, aty është shumë pak rëndësi çfarë kualifikimi ki nëse jetë 3.000 metra në rrugë. Do më thonë, penzioni para kashëm vjen për shkak vendit punës. Nuk vjen për shkak kualifikimit. Kjo kategori nuk ka të bëjmë si mbas vendit punës, pensioni para kosh. Unë vetëm ndëgjova zot një çka. Jo, jo, pensioni para kosh është një lloj pensioni e cila më shumë ka qendrim për të ndihmuar një kategori të njerëzve, minatorëve dhe ish të punësuar në komplekset e minerave. Ka qenë qëllimi kush të vetëron të punës në punë. Ajo ka qenë qëllimi për mirë dalë në ndihmë asaj kategorie të njerëzve në fal kontributit dhe angazhimet të tyre që kanë pasur. Pikërisht. E tjetra, në qatë skemë pensionale, në qatë pensioni para kosh më vërtet, nuk është të gjithë ata përfitu së ati pensioni nuk janë minatorë. Kemi parasysh të. Orë dhoni një vlerë 105 euro për periudhen ose moshën 50-65 vite. Pra ndaj mështë të angatrojmë atë. Nuk kemi këtu për minatorë të trepqës. Jo, se pensioni para kosh më ekskluzivisht ekskluzivisht është bo për shkak që se kategorijet njërë. Të gjithë këta që jenë të parakoshëm i kanë ma pak se 15 vite punë. Pjesa dërmuse. Po, pjesa dërmuse, po gati krej. Pjesa dërmuse. Dhe, pas moshës 65 vjeqare, ata këthejen në 75 euro. Mund të këthejen disa. Jo, mund të këthejen, po s'ka... Disa për ty në që si kanë 15 vite, mund të këthejen. Ata që unë thash, ata që nuk i kanë 15 vjetë. Të gjithë këthejen. Edhe ta në zomë se prej ty në ka një numër i koncedrush që kanë pëgurë 14 vjetë. Qka me bo, këta pe lypin, pse nuk mi jep kontributin me. Mërën shtetet demokratike, ku dush, në tashtë Gjermonin, në tashtë Zvejsirë, në dasen. Për një vit, për një vit, për dy vit, për dy vit, për tri vit, të jep pensionin e cakto. Ka plët njerë se monin 55-57. Edhe e drejta e tyne, e drejta e tyne, është me lyp edhe kur thëjnë ata pensionet në bazë kontributeve, thetë, ami për aqë sa unë pagu. Ai nuk po thetë, ama qka nuk është të jemi. Kujen ato kontribute? Ku janë ato kontribute? Na i kemi shgënyr premtimin, që unë e përkallëzaj. Kemi zonë këtë në zotnive, kër i kanë majtë pensionistat të tjerë. Unë e përkallëzaj ku janë kontributet. Unë e kom përnu që aty. Tonë e dinë edhe zotrit. Nuk ka pas fondet të posaqme sigurimit pensionalilve. Gjenerata ka majtë gjenerate. Kjo gjenerat ka përnu, pensionistat i kanë marrë për. Asoj gjenerate, kjo gjenerate jure që ka me të ashti fatkeqësisht në këtë pozit, nuk është fajtore pëse kanë rru sistemi dhe pëse punëtore të sotme nuk paguinë kontribute për gjenerate në tërë, së kërë që paguinë edhe të gjitha Republikat e Jugoslavisë. Pëse unë bënë këtë ndryshim, në nuk jemë fajtore. Po, të drejten teme, për qaqë punë, për qaqë vjetë, së këmë panu, kërkush s'ka drejtë për manolë. Ajo është të di. Bile Gjukata a Strasburg, këtë jo këni lezu, pensionin e ka qunën pronë personale. Dhe, qofë se dikujti nalet prona personale, që pas paragrafit në marveshë nërkomtare, është shkelje ligjit. Për shkelje ligjit, merë përgjësi qeveria, merë përgjësi aj që ja ka bate. Prandaj, a janë kontributet e tona në Serbi? A ka Serbia obligim së kur që ka asko. Me qatë moment, qteti Kosovës që e ka morë të drejten, me funksionu si shtet, i ka morë të gjitha të drejtat edhe obligimet. Se si aja do të bonë kortvencimin në mes të dy shteteve, pensionistit nuk e intereson. Neve ne intereson. Qaj që rejë gjoks në Kosovë që u dhejtë shtetin, aja ka më pagu drejten të eme. Kem një bisjet rast, i thamë, Hitleri në kohën e vetë, kuda që Hitleri, po kuda që ka shku, në ratë parë, mas parë i ka pagu pensionet, mas anë ka marrë obligimet i. Kështu që e drejta e minatorve ka qanë, plëtsirë të drejtë. Edhe dishka ju si një përfaqësues të qeverisë. Me nejtën minatorët, me nejtën njerëzit e dim kush janë minatorët, edhe me nejtë 24 orë, prej 11, ditës, edhe tonë natën, të këte 11 ditës, edhe mësë me dalë kërkush për i qeverisë, me u dalë për para, me jësë qarru në shka për dani, edhe qëllat jënë halët e juja, unë tepër. E treta, unë veç për i thamë qeverisë edhe këte, se përshkoj me radhë kërkesat. Ne morë rëkuon krejt. Po, nëse mund është pa. Gjysën për javlja, masanena. Në qofë se 28.000 pensionistë. Kemi edhe për ju për në zruva. Pensionit familjar, edhe mbi 25 invalidor, të moshës
të moshës në 65 vjeçar. 25.000 pensionistë invalid punë. 25.000, 25.000. Unë po them me në fund të 98-s. Unë po them 98-s që jo na kemi evidencë. Sa janë ndryshuar? Sa janë tani ato shifra? Ose kanë ndjek ose kanë mirë. Kanë ndryshuar. Pse vetëm flasim për 25.000? Sa janë 25.000, 25.000 kanë qenë. Nuk mund të shërbejmë me dhonat që kanë ekzistuar para 15 vjetë, 20 vjetë. Kanë ndryshuar rëndësisht të dhonat e shënimit. Pse kanë ndryshuar? Që thamë? Hajde. Një pjesë e tyre, nëse kanë qenë invalid të punës, tamam invalid, jenë përfshin pensione personë me aftësitë kufizuar. Një pjesë e tyre që i kanë bërë 65 vite, me qatë vendimin, ose atë pagesën, atë qekën atë hershëm, që e dëshmonë ka kalu në pensionin kontribut pagus si ka bërë 65 vite. Kështu që nuk ekziston ai numër i pensionistëve që kanë qenë invalid të punës ose pensionistin familjarë. Jo, shumë a i vogël, jam shumë dakord. Dëgjoj, po nëse është problem, si dakord. Na është shumë e vërtetë që sistemi pensional don për të dëshiruar, don me konë shumë a i mirë. Po mos harrojmë që për sistemi pensional, për qitha kategoritë e njerëzve, i pensat nga bëqet i Kosovës dikun 240 milion. Për që skemën e pensionit kontribut pagus, dikun parashifën edhe do t'jipën dikun 85 milion veç vitin 2016. Për të tako? Për krejt vitin, 85 milion për vitin 2016. Na, mune me thonë që ka të dojmë, po me gjithat është një pension i arsyshëm. Kërku në rajon, nuk jenë pensionit kontribut pagus, asë në basë përvojës punës që përflasëm ne, më të larta se sa mesatarja e pensionit në Kosovë. Kërku në rajon, nuk jenë përfshim gjitha kategorit e njerëzve, mbi 65 vite, sikur që jenë përfshim në Kosovë. Kërkush për këtë do të flasë tani, qëfar do të ndodhë me këta, me ndryshimin, plus e ndryshimin e ligjit? Nuk është, përsëri përsëris, nuk është diçka që neve na jep komoditet, asë neve si si pjesë e qeverisë, unë si drejtore e departamentit, asë si ju e sindikatës, asë si ju e shëqit civile, ose këti si moderatorë. Dhe më thonë, gjdo sen, ka hapsir për mu avancu, më përmisu. Mirë po, nuk mund të themi që është në një gjendje ka qëllermante. Ne kemi pas sistemin pensional të shkputun, kemi pas shkputje totale. Sigurisht, unë mendoj që ka pas imponim dështa i kësaj formë e sistemi pensional, dështa imponim nga faktorët që kanë qenë prezent vendimarës dhe i vonë. E dhe sigurisht që jemi të menduë që me gjithë një formë të rimbursimit të fundit pensional. E vërte që nuk ka sigurin pensional, ose invalidor nuk ka. Mirë po me gjithat ka një mështetje materiale pensionale. Te kjo të ndryshimi dhe plësimi ligjit, absolut nuk ndryshën, nuk e ka qëllimin me i dëmtu pensionistët. Kurse si, qëllimin e ka... Por asë mi pavarizu. Mi avdhon pensionin aty në njëzve që jetojnë Kosovë. Aty e njëzve që jetojnë Kosovë. Nuk e ka qëllim, asë këndër një etniteti, asë këndër një... Po tash, kushtëm, po flasëm, që shë donës flasëm. Nuk e ka qëllim asë me antërprej kujna pensionin, për ka qëllim jelën atina që jetë në Kosovë, e ka qëllimin mos me shtime u lejme rujtë do 6 mujë pensionistin para sportireve tona, nëse arrim me bashkësit vetare, nëse arrim që që kemë arvesh me asistion në dresimit civil, edhe me faktorë tjerë të cilet e japin të mon me keqardje datën dhe i satë është një jetë pensionisti. Unë e shumë, jam i njës njërës dhe familjarëve që kove të fundit ka shumë jarë zakonisht avancim shumë të madhë të lajmërimi i drasteve të vdekjes. Do me thonë, është një dëshmi shumë e madhë që neve në ashtin me mendu shumë seriosisht dhe me ndërmarë hapa që këtë kategori njërësve mos e maltretu dyherë në vetë me artës për tjelet. Në absolut se ndim vetën mirë për shumë pensionistët. Unë nuk jam dakord me ato që ka u prezentu si ndryshim që ka me ndodhë për mes plëcim ndryshimit ligjit. Si që të e kemë fillim, kam qenë pjesë e një prej grupeve punuse, në takimeve të grupit punus, edhe kom pasë rrasë me pa tekstin e propozumë për plëcim ndryshime, edhe besoj që mas pari dhe kordona me përfasusën e ministrisë që nuk është situata që ashtë keq, edhe nuk është ashtë urgent me e reformu një prej politikën, përthuj se në të pakta që e prej këse cilin qytetarë të Kosovës. Edhe ato, për mes një procesi, që nuk i flenë, morë parasysh në ndryshime që përdoj me i propozu për mes këti plëcim ndryshime. Të letan shqetsimet e juaja, si shoqëri civile? E para, procesi si proces, plëcim ndryshime, lejën jo më shumë se 30% të përmbajtës e një ligjit me undryshu. Me faktin që po e ndryshon komplet, shtyllën e partë të penzioneve, në sistemin aktual të penzioneve, pa të moshës, e? Të moshës, që është penzion universali moshës, për banorët Kosovës, bi moshën 65 vjeqare. Êshtë e drejt ekskluzive e Kosovarve vetëm në Kosovë. Nas një shtetë tjetër penzion të moshës, nuk mund është me përfitu. Si po tentuat të ndryshuat?
Shejpi? Në ato qka une kom dëgju në grupë punus, edhe që është prezentu ma shumë si ndryshim kozmetik apo riemërim i kësoj skeme, tu qujtë si pension social i moshës, na në fakt e kemi ndru rezikun të cilën skema e mbulan. Do më thonë, skema universale e moshës, të cilën e gëzojnë se cili person pa marë parasysh a ka punu, a s'ka punu, që aktualisht është në nivellin 75 euro, është skem që e mbron personin kur të është në pleqëri. Po. Skema aktuale me ndryshimet e propozume, që kur zohen pa pasje të të hyrave dhe pronave, kritere për përfitim në pension bazë të moshës, që janë kritere ekonomike, e kthejnë këto në skem të varfnisë, që është një strën, prapë moshën e pleqërisë, po është skeme varfnisë, bazohet në kriterë ekonomike, jo në kriterë të moshës. Apo të ndohet për mesërstu, apo të ndohet muhej kretë, mos u të ndohet ta personat? Po tash, deri tash u diskutu për skemen e pensionistëve kontribut dhënës, që në sistemin aktual me legjë nuk ekziston, kjo është me vendim qeverisë, me bo diferencimin në mes të pensionistëve që kanë kontribut në sistemin e kaljum dhe nuk kanë kontribut, që kanë fitu këtë drejtë, që është fa përfacu si pensionistëve vetë. Ajo që ka po propozohet tash, është që kursimet e mija, dhe më tonë moshën kër unë dalë në pension, që fillon me më këthy kursimet e mija gjatë të njetës, që i kom kursy në trus, që shtetim ka obligu mi kursy në shtyllën e dytë pensioneve, shteti po ma qënë mutë si të hyrë të regullt, nëse zga vohën. Edhe, me qëfar të drejtën, mbi qëfar bazën e ligjit apo parimi, një të hyrë që unë e kom realizu edhe e kom kursy para 30 vjetë, shteti mu ma logaritë si të hyrë të tashme. Në variantin më të mirë, unë jëmë të u varfnu, jëmë të i hargju kursimet e pleqnisë, jëmë kursime individuale. Shteti asë një cent nuk e ka dhonë për kursimet e mija. I kom dhonë unë edhe pëndonë si jam, që në rastin tem vetë kom qenë edhe pëndonë, si prej fillimit kom qenë i vetë punësum. Sistemi aktual në Kosovë ka shumë vërima që dhëtë me umbullu, jo me këshyrë me shkurtu përfitime. Do me thonë, në mungon komplet mbrojtje për bojqit. Mbrojtje pensionarit, në mungon pensionet e bojqve. Ja, së mungon. Po që ki pension i përfshin gjithë, bojk edhe pa bojk. Kur, që kështë 75, i moshës. A ka rëzik që këtë nërgohën të arna? Po jo, do me thonë nëse kur zohët ajo me pasjet pronave, e përja shtanë. Kushtim, mu më pëlqen aj vlerësimit nga kondi kështë i shëqisë civilë dhe tamon e nëzitin, nga së mund situatën për me ndu na ma mirë në pru ma mirë. Do me thonë është shumë i mirë këtë që thëmë. Por nuk është qëllimi i largimit ose i qapodion i me qujnë i diqka i dëmtimit të pensionistëve. Përstri për përstris, qëllim edhe këti ndryshim këti ligjit është përcaktimi shumë i drejt i adresës vendbanimit. Kuptoni ju që adresat e improvizurat, vendbanimit të qëtetarve, në këtë kategori edhe përfituzet pensionit, Ministrisë e Punës i kanë sjellë të lëshët jashtë zakonshme. Për ja jep veç një detalj, një rrugë, janë 636 pensionistë. Një rrugë janë 636 pensionistë. Ta shkojnë atë rrugë 636 pensionistë, nuk është ta e rrugë 100 km, pa e rrugë asë 1 km se ka. Edhe është ardhë prashtu si kërkes me dokumentacijën të regullë dhe thotë që adresa e vendbanimit. Nuk kemi posë zgjedhje tjetër, kuptoni dhe ndashtë një dhe besoni, si doni, nuk kemi posë zgjedhje tjetër pa me ndu me gjithë një formë të vërtetimit gjendjes praktike të vendbanimit tina. Tash për me gjithë ato, është dashë me ndërhyjnë legjë edhe me shtu dokumente shtesë. Edhe pëse në zimë administrativ nga vit i kalu, me kema të zimë, mirë për me gjithë atë dashë... Cile të në dokumente shtesë i kërkuar? Dashë me shtu dokumente shtesë. Kena me ndu për shumë fakturën e tatimit pronë. Kena me ndu certifikata familjare. Kena me ndu në bin neve kontrata të vërtetura nga personat e autorizush, autoritetet që pa dhjone kontraktuse, të cilën absolut nuk ka lidhe me realitetin e, i kuptani. Ta është administrata pensionale pëmënohet, ose Ministria Punës pëmënohet të lashtët e ndryshme që i rridhen për jasajna me e gjithë një zgjidhje sa më të mirë. E, na kemi pensionist që jeton në skajt e Evropës, na kemi pensionist që i veç ka kalu njërë për Kosovë. Edhe nuk kërkun, nësë përdam që është numër i madhë, mirë për në gjitha të ka numër. Nuk kemi zgjedhe tjetër, në bashkë me shëqnjit civile, me sindikate, me shëqate, me dëmëdhonë, me gjithë faktorët i interesit, pa vepru për me endalu këtë dukuri. Edhe Ministria Punës ka me endalu, së bashkë me faktorët tjerë, ka me endalu. Në tash kemi arrit me arëqën, kemi arrit gati, në përfëndime Sibrës me bashkësit fetare, bashkësin fetare islame, me bashkësin katolike, jemi në fazat të dhestarë besërën bashkësit tjera, nëse arrim të gjitha këto, edhe komunat që po i paguin shpenzimet e vorrimit, në i tarën e shumë tafërt, kena me i lirue nga lajmërimi pensionistët të cilët duhet lajmërën gjithë 6 mujë. Neve si ministri,
mos e para zyrtarëve tan kur vin pensionistët, kuptoni që ndihemi shumë keq në çfarë gjendje vin pensionistët dhe duhet lajmërohen. Është shumë diçka jo humane, jo njerëzore, larg respektimit drejt valirit njërit, me shku në shtëpi dhe të pyetin a ki plakë nëse a ki babë në nonë, në motë, që më dhjë në gjallë. Ose që duhet paraqitën me tiju në përzyra. Nuk është në regula e, të më thonë, të gjitha këto bojnë për marrë të një listat përfundimtarë që pensionistët, përfitues të pensionës kemë dëshme të trajtohen të aman formë, sa ma të aman sumë, sa ma të aman sumë. Ka njerës të palevis që nuk mujnë me pru, ka njerë që s'mujnë me sjedhë me kërë, dhe për ata ministria shpesherë nuk shkon me i vizitu. Edhe të një ndalët, edhe të një ndalët, edhe ju delë probleme. Edhe ju delë probleme. Po aja është qëtë e teknike. Unë e veç po bëjtë... Shumë rëndësirë se dikujtë në basa dhe ndalët, dikujtë që s'ka mundësi pas të asë me u lejmru, me pas të paguas taksin me që... Me qenë fillimi ose mbarimi i vitit që kalon vitin tjetër në ardhmë. E kena jekat për ngesi gjorë. A keni jek, aja ka qenë shumë e rëzishme, atër mi jekin krejt. Oshtë pytje, si pas ligjit, pensioni invalido, i moshës, i vjetërsis, me ligjen e sigurimit pensional, pensioni invalidor, pensioni familjar, edhe pensioni parakoshëm, i gëzojnë të gjithat drejtët e njajta. Kur ka rritje, ju rritët krejtë. Kur bëha ndryshimet pozitive, pozitive bëhen për krejtë. Shtrohet pytja. Kanë qenë qaqë invalidorë dhe qaqë familjarë, sa thashë, edhe para këshëm, sa kanë qërë. Kanë qenë. Sa janë tashtë edhe në nuk e di se nuk kam të dhona. Po sa do që, nuk është me nënësi, po qëta që kanë metë, me qëfar të drejte, ju mëhu e tyne e drejta e kontributë dhonsit, një invalidit, që ka punu në ashtë 3 vjetë edhe ka metë pa gjymëtyrë, në vend punës, edhe tash me qëfar drejte me anol pensionin atine, ose pensionin familjar që ka qenë pensionin. Ju ka anol, nuk merë kur gjo. Jo janë, dëgja, invalidi punës që ka qenë, invalidi punës, i ka bërë, thash pare, 65 vite, vetë me qatë vendim të ateshit, absolut e merë pensionin kontribut pagus. Invalid... Me 15 vjetë. Jo, jo, heq nuk ka lidhe, jo, jo. Invalidi punës që ka qenë atëre, i ka bërë 65 vite, e merë pensionin kontribut pagus, kjo është e sakt. Pa morë parasysh sa vëti? Heq, pa morë parasysh, heq. E familjari? Heq, heq, familjari, familjari e merë vetë 75 erë. E pse? Prit pak. Tash, kena me fillu në pjesën e dytë vitit me zbatu pensionin e invalidve të punës edhe pensionin familjar. Mirë pa i pensionin ka me qenë barës në pensionin bazik. E kitë kjartë. Dhe më thonë, pensionin familjar do të kenë mundësi të hinë edhe para moshës 65 vjeqare, nëse ka qenë përfitus i pensionit atëherë. Derin moshën 65 vjeqare. Derin 65, pasënej ka mundësi me zgjerë, nëse kjo me favashme mirë, po kryesisht pensioni, kontribut pagus, i ati i borë si drejt direkt pensionit. E mirë, unë e tash si invalid i punës, që kom qenë para në vitë. Ti e merë pensionin kontribut pagus? Jo, jo, unë, jo, jo. Edhe nuk i kom 65 vjeqare. E merë, nëse konstaton pensionit... Jo, smarë kur gjo. Nëse konstaton komisioni mediko-social, për ashton kërkesin dhe ta marsh pensioni për sënë me afsit kufizuar dheri t'i bësh 65 vite. Kur t'i bësh 65 vite, 75 erë. Kur t'i bësh 65 vite, me qatë... Bashdër me qatë. Jo, prit. Kur t'i bësh 65 vite, nëse ke qenë përfitus i pensionit invalidor, dhe me thëmë para në letës, invalidit punës, e merë automatikisht pensionin kontribut pagu, si mas kualifikim, si mas përgatitit shkollore. Kjo është shumë rëtetit. Nëse më i shkodran... Nëse më është ma pak se 15 vjetë? Një vjetë nëse ke pasë, ke qenë përfitu si pensionit invalidor të punës, para vitit 99, e gjëmë qënimet tona, e kemi, e keni qekun jo, e kemi vendimi që ke qenë përfitus, automatikisht kalen pensionin kontribut pagus. Edhe një vjetë nëse ke pasë. E familjari? Familjari, familjari jo, familjari barëzën qështu. Kur të fusën funksion skemen tjetër, a i ka me marë pensionin... E me qëfar drejti i nëllet familjari? Po me ligjit eksistuse. A me ligjit eksistuse? Si në zbatojmë në ligjit e para 20 vjetë? Ajo që ka... Jo, para 20 vjetë. Ligjit pëllëcim ndryshimi, në fakt nuk është pjesë e diskutimit aktual, se kjo është me vendim qeveritarë. Nuk ka të bëj me ligjin aktual, në bëjsh sistemin pensionarë në Kosovë, edhe i afekton vetëm kontributëdhënësit në sistemin e kalium. Vendimi qeveritarë që i bazumë ligjështë. Plotësim ndryshimi i ligjit, procesin në përcelin jemi të kalu, i afekton edhe mu, edhe ty, që kur nuk kom kontribu në sistemin e kalium, po vetëm kom fillu kur ka fillu me punu, me kontribu kur ka fillu me apliku trusti. Dhe me thonë,
shteti i Kosovës me këtë plotësim ndryshim, po dënë me maqojt mu këthimin e to kursimeve të mija për mosht pleçnis, në një logari individuale, me maqojt të ardhën, kur t'i bëj 65 vjetë. Nuk është e ardhën. Unë jom të e shfrytzu një kursim temin që e kom, dhe më thonë është kursim individual. Në këtë me që ato që u diskutu dhe ishtar, skema kontributëdhënëse, kjo është skem që është në zvoglim edhe ka me qenë qdo vjetë numri për fituzve në Ramje. Për 20 vjetë ka më shdu krejtë. Kjo është skem, dhe më thonë, skema a dytë. Jo, skema e kontributëdhënëse, që e që u diskutoj këtë cilat kategori kanë me përfitua, po cilat jo. Plotësim ndryshimi i ligjit e prek shtyllën e partë penzioneve, që është penzioni moshës, universal. Në qëfar variante e prek, nëse më rëshmë në sërë u kështu pak ma shkurt? Prej penzionit të moshës, që është universal, pa kur far kushti, vetëm je banori Kosovës edhe përfitan. Edhe moshë. Dhe i ban 65 vjetë, si merë 75 vjetë. Ndërlidhet me faktor ekonomik. A ki të hyra, prej qëfar do burimi të regull, da qoftë prej qëras të cilin është pronë që ti Përmishtëm nëse jëmë ka verë, unë e këmë kuptu që shtë. Jo, për ashtë e edhe dishka, të në mandej e për një. Përveç kësojna, vëqet të përfundoj mendimin që mandejmë i. Përveç kësojna, të të qujtë si të ardhut të tashme, edhe po të ndojlë të atem në burem në ta. Më thonë, kategorisë ma cënushme, ma që përdojmë me ndimu, pjanolim të atimin në burem mas moshës 65 vjeqare, për çka? Të njëtën kanë kontribu, plus ja u kemi bërgjë një 15 vjetë që nuk e kemi njofë që të kontribu. Në më thonë, qëto jënë ndryshimet që nuk mujnë me kalu si pjesë e një procesit plëcim ndryshimit. Riza, po. Po, une py. Ligji qartë, thetë, aplikohet për i parit 2015. Po, me di që po dhe në thonë. Kjo është një. E dyta. Qartë vetë se këta që pagujnë të rustë kursimet personale, tek tjerë të shpenzohen kursimet personale, i mungohet kjo e drejta e moshës 65. Jemi kështë edhe 5-4 vëndë e kemi. Po, sa është kjo e drejta e shtetit? Zërgjë dhe edhe kushtim. Ligji nuk është përfundimit të orë. Ne jemi ale të punuse, ale jemi të analizue. Kërkun në goti rrallë vend botë që ka ipet pensioni, që përdojmë në me qytë pensioni social, pa i vlerësu kriteret ekonomike. Êshtë penzoni moshës, nuk është penzoni social aktualisht. Nëse ka mundësi, nëse ka mundësi. Absolut, jo absolut, rrallë vend, ta shovin edhe pasuni që fare ki. Na, nuk përdojmë këtine njerës dhe mi avi që pensionin. Aktualisht penzion të moshës ka, nuk ka me pas mas plëtsim ndryshimit ligjit. A ka me pas, as ka me pas? Po se din këta. Variantit fundit nuk ka pas. Vesë të pozimi yti. Se nuk është variantit fundit, po i para fundit. Dhe dy variante mas një kemë punu. Dhe më thonë vesë të pozimi yti. Mësë në gotë me parazikur që është do në leqë. Se fundit është një organ shumë maj lartë edhe e këthen këtë leqë për sëri edhe flasë më nejtë. Dhe më thonë, nuk është, na jemi të bisitu ale. Qështë kam beta një këtë puna? Na jemi në endër në analizë të procesit qështë do të gjemë zgjedhën e matë mirë. Të na është problemi maj malë. Unë mendoj që statusi i fundit kursime pensionale duhet të ridefinohet. Duhet të ridefinohet. Kër nuk ka në botë, me dhonë pare, me kërësi pare, kër vjenë puna, mi thonë, ami pare, nuk e di që të jenë me, tjera s'ka. Dhe me thonë, kërkun s'ka. Po flasë nga lemija profesionale ekonomike, kërkun s'ka në botë. Dhe me thonë, aje duhet të trajtojtë. Na, sigurisht që do të ketë avancimin këtë leqë, mirë po, kërse se nuk do të ketë dëmtim të kjo shtresë e njerëzve që duhet të aprefitojmë. Qëllimi i ndryshimit këtë leqë, për e thëmë edhe njerë, edhe ju sindikatë, edhe ju asesirë shëshni civile, për edhe ju media, qëllimi i ndryshimit këtë leqë nuk e taj kalën 33% në së një tretën, po është me përcaktimin e drejt të adreset vendbanimit, respektivisht vendbanimin e përhershëm të përfituzit të pensionit. Qaj është... Qëllimi kryesor. Qëllimi kryesor. Shumë mirë. Jo të më thanë për me të nëtu, për me eliminu këtë qështën e... Në kuatër të sajna, na do të analizojmë ala, sikur që i kena mithirë dhe ju, jo do të analizojmë ala... A ka me pas ligji faktor ekonomik në përcaktimin a përfitën pension të moshës një pensionist në Kosovë. Gjdo kënë botë faktori ekonomiko-social lunë rënë përcaktimi e kriterë. Jeto e ndryshu skemen ma shumë se 30%, pra? Jo, nuk e më të ndryshu skemen, jo, nuk e më të ndryshu skemen. Skemen ekonomiko-sociali, ju skemë të moshës. Nëse kena mërtu njëre dhe kena dhoni diçka një veprim, na, për erë duhet me avancu ata.
Po me avancu, jo me eliminu komplet. Që ky leq nuk të që ky leq për para ka qenë vesh një fletë e gjysme. Kur gjesh, me një tre, fëtem edhe kush dhonë ka dasht. Ta shky leq duhet më ndryshu e mplëcu. Dhe një sona jepëm një që, jo na, po dhe sa pagu në diku 111 milion, për që të skem. Atër nuk i qarë si qoqni, si së zyrtarë, si ministri, si që vëri, pa me nduë, me të vërtet, a jetë i dhonë këto pojë. Edhe një pytje, Bari. Pensionistet me parol të hapt, ka ndalë lidhja pensionistëve, unë shkundet pensionistëve. Shaban Kajtazin e kanë qujtë tradhëtarë pensionistëve. Jo, është fjalla pytje. Pse i thirrni këta, nuk është kompetence, jo të pojë e përfaqësuesi qeveri, pse i thirrni këta në komision, a nuk e keni përfaqësuesin e sindikatës, vetëm që i mbron interesat e pensionistëve. Nuk pajtona me këta. Me këtë konstatim të tyre. Jo, realitet është që është shumë pjesë në grupin punës. Jo, nuk korëm, sindikata nuk korëm. Ajë gatë që të konstatim të tyre. Po ne, me gjithat, isha kun i lumëtur që jo dy subjekte që imbron interesat e pensionistëve, gjeni një gjutë për bashkë se nuk keni që atë apsirë gjonë për me posë rivalitet. Për me ndoj qështë? Po ju mendoni, po unë nuk po me bisedu me ato që s'den me bisedu. Po sa i ka që ka mendim tjetër. Po, me gjitha... Vavëj me pas, pës mëj me ujtë. Gjone një diqka, një person, një subjekt që jenë mes juve dhe afrone se keni me dalë shumë a suksesën. Ideja është këtë rëndë si nuk ka qenë procesi as i informum, as nuk ka pas debate tila, ku diskutohen këto ndryshime, ku prezentohen që këtë... Dyja vdit kjo dërguen gjitha subjekteve... Në të gjitha... Në të gjitha... Po shumë interesant që jashtë zakonisht është pa ko komente. Te kur del, ose kënë fundime. Vete me të fjallë. Katër takime i kemi pas me Isa Mustafën gjatë fushatës parazgjedhore. Fjallën në ka dhonë që do të ligjin e viti 2005-2006 do të shtinë në shqyrtim. Asë nuk e ka bo ato, asë nuk bashkëpunan me sindikat, asë nuk i prenen në kërë antarët e sindikatës. Unë e veç po bëj pytje. Atëherë me kanë... Je mu. Zotë Shala. Më së më pyti mu. E ti vjëllë të shumë. Në shumë që kemë marrë pjesë në debat edhe ju vëzit Gjaferi, se në dhe ju vëzit Shajipi. Ndërko që ne shikusë në drogë dhe t'i selë në disa informacione krejtë të fundit, në rrugën e Gjepmala në lagjën e Muhaxhere për në Prishtin, është hapur një grup e madhe për shkak të shpërthimit të gypave të ujit. Atje besohet se gjenda është vështirësuar shumë dhe ka rrezik për lëvizjen e njerëzve sikurse edhe të makinave. Në tani ndërsa do të shkojmë në Slatin, ku atje është hapur një fabrikë për prodhimin e paneleve solare. Qindra të rinj pritet të punësohen. Fabrika e re për prodhimin e moduleve solare këtë hetë shënoi ceremoninë e inaugurimit, ndërka shumë shpejt do të filloj punën. Fabrika është investim gjerman dhe për jetësimin e saj janë shpenzuar plot 5 milion euro. Projekti është realizim i kompanisë kosovare Jaha Energy në bashkëpunim me ortaket e saj gjerman. Nuk janë që të bëjmë vetëm punë e investime të bëjmë vende punës të vjetin djerësin e njerëzve. Jo, do të kryojmë dignitet. Ajo do nga duhet, do investojnë në gratë tona. Ajo është revolucion i familjes. Familja është baza e këti kombi. Në përurim mori pjesë kryetari i kuvendit Kadri Veseli dhe 4 ministrat e qeverisë që merën me zhvillim ekonomik e mirëqenje, por nuk mungoj as përfaqësuesja gjermane. Ambasadorja Angelika Waits, përveç se po e sheh projektin produktiv, po vlerëson që investimi do të ndikojë në reduktimin e deficitit tregtar në vend. Nga këndvështrimi gjerman, posaçërisht i gëzueshëm është fakti që natyrisht jo vetëm se po hapen qindra vende pune, por ato po hapen me një sektor të vërtetë të ardhmes. Energjitë regenerative janë tregu i ardhmes. Ky projekt është një orientim nga ardhmja. Në ceremoninë e përurimit u bë e ditur që një investim i përmasave të tilla do të realizohet shumë shpejt edhe në Llap. Kaq kishim për sot shikuesit nderuar te Klan Kosovës, ndërkohë që ju them që mos harroni që sonte ta ndiqni emisionin Zona e Debatit në Klan Kosova prej orës 21, nga se do trajtohet një çështje shumë e rëndësishme për ajë veteranëve të luftës, për listat që tashmë dikush po i quajnë si të fryra, nga se 46.000 veteran po cilësohen si numër shumë i madh, dhe dikush po kritikon se as ushtar apo s'ka pasur ushtër këja. Ndërkohë që në këtë edicion pa të zonës debate do të ketë edhe materiale shtesë, sikur se dokumente që do të dokumentojnë se UÇK-ja pra i ka pasur vetëm 25.273 ushtarë. Kaq kishin për sonte, natën e mirë.